Në Tiranë, organizata Save the Children ka përgatitur një raport të ri mbi gjendjen e vështirë të jetesës së pakicave rome dhe egjiptiane. Studimi bazohet mbi anketimin e qindra romve të cilët folën hapur se si përballen çdo ditë me varfëri, diskriminim dhe përjashtim social-ekonomik. Raporti është pjesë e një projekti të financuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit në Evropën Juglindore, që mbështet drejtuesit e rinj në bashkësitë rome të Shqipërisë, Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Organizata Save the Children dhe Roma Active Albania sapo kanë përgatitur një studim mbi gjendjen e vështirë të pakicave rome në rajonin e Fierit, Pogradecit dhe të Korçës. Studimi që më pas do të shtrihet edhe në rajonet e tjera është pjesë e projektit rajonal të Evropës Juglindore, liderat e rinj rom në veprim, financuar nga Departamenti i Shtetit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili përfshin Shqipërinë, Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Kërkimet në teren u kryen nga vetë të rinj që intervistuan disa qindra persona me bashkëpunimin e afërt të bashkësive rome për të zbuluar vështirësitë e vërteta të jetës së tyre. Projekti targeton 10 komunitete në Ballkanin Perëndimor dhe ka si qëllim fuqizimin e të rinjve rom dhe jo rom për të ndërmarrë iniciativa të cilat ndikojnë drejt për drejt në përmisimin e jetës së komunitetit rom, duke fokusuar kryesisht në problematikat të cilat kanë të bëjnë me përjashtimin social, diskriminimin dhe mungesën e mbrojtjes sociale. Gjetja kryesore e raportit është se të rinjtë të rom përjashtohen masivisht në mundësitë për të aftësuar dhe më njanohen nga jeta social-kulturore. Ky përjashtim dhe diskriminimi gjerë rrezon ndjeshëm cilësinë e jetës dhe të shëndetit të tyre. Sipas intervistave, papunësia është shqetësimi kryesor i tyre, ndërsa dëshirën e madhe për punë romët e shprehin me vetëpunësimin në bujqësi, në riciklim dhe në tregti. Braktisja e shkollës nga fëmijët rom është një duguri bizotruese në moshat 13 deri në 15 vjeç, kryesisht nga vajzat rome. Raporti thekson se braktisja shkollave nga romët vjen nga varfëria dhe përjashtimi, si dhe nga vendodhja e shkollave, infrastruktura e dobët e tyre dhe cilësia e ulët e mësimdhënjes. Madje në disa raste janë zbuluar edhe klasa dhe shkolla të segreguara, pra klasa vetëm me rom dhe shkolla vetëm me rom ku nuk shkojnë fëmijët e shumicave. Në Pogradec, problematika që të rinjt adresuan ishte etiketimi një shkolle si shkolla e romëve. Faktikisht asemri i saktë shkollës nuk njihej. Në atë shkollë prej më se 40 vjetësh nuk ka pasur investime në infrastrukturë, duke bërë që të thelloj etiketimi si shkollë romët, sepse romët në Shqipëri për fat keq lidhen me varfërinë, dhe nga ana tjetër, prindrit nuk dëshironin të çonin më fëmijët në atë shkollë, si prindrit rom, si prindrit e majorancës. Raporti thekson se për vuajtjet e pakicave rome, jo vetëm që nuk ka ndonjë kujdes të veçantë, por edhe mungojnë fare të dhënat për numrin dhe vendodhjen e tyre. Në zonat me popullsi rome dhe egjiptiane nuk ka një numër të saktë të familjeve të tyre, sepse deklarimi i etnisë bëhet mbi baza vullnetare. Studimi pranë bashkësive rome zbuloi se krahas papunësisë dhe moskujdesit social për ta, një tjetër vështirësi e madhe e tyre është mungesa e transportit publik për të shkuar në punë, në shkollë dhe veprimtari të tjera integruese. Po ashtu familjet dhe të rinjtë rom nuk marrin pjesë në institucionet vendimtarëse, vendore apo qendrore. Këshillat bashkiake dhe komunale rrallë diskutojnë për romët dhe asnjëherë nuk mendojnë zgjidhje të plota për ta, por vetëm u zgjidhin atyre ndaj një problem individual. Thjesht ne po mendojmë që të thyejmë një stereotip që është krijuar që të gjithë të rinjtë rom janë të pashtimuar dhe të gjithë të rinjtë rom dhe egjiptian lypin në rrugë. Dhe ne këtë po mundohemi të bëjmë, po tregojmë që ka rom shumë të edukuar që kanë mbaruar studimet edhe jashtë madje. Edhe po kërkojmë thjesht të jepet mundësia që edhe ata të përfaqësohen, pse jo? Profesion komunitetin e tyre në institucionet lokale dhe më gjerë. Romët përballen me sfidat e integrimit social dhe ekonomik për ditë, ndërsa të drejtat e tyre njerëzore dhe kombëtare shkelen për ditë. Fëmijët braktisin shkollat, prindrit janë pa banesa dhe pa punë dhe nuk përfitojnë nga kujdesi shëndetësor dhe social. Varfëria në mesin e romëve është e përhapur gjërësisht, po ajsa edhe mënjanimi social-ekonomik i tyre. Në intervistat e raportit, të rinjtë rom thonë se sa të pashpres ndjen për të ardhmen e tyre dhe për të pasur një jetesë të denjë për veten dhe shoqërinë. Studimi u përgatit nga projekti Liderët e rinjtë rom në veprim, i cili synon nga ana tjetër të ndriçojë vështirësitë e jetës pakicave rome egjiptiane në Shqipëri, si dhe të përgatit një grup të ri përfaqësues të tyre me shkollim dhe aftësi bashkohore, të cilët të përcjellin kërkesat e pakicave në institucionet vendimtarëse. Projekti synon gjithashtu që një brez i ri drejtuesish rom mund të kërkojë më me forcë të drejtat e tyre si qytetar të barabartë, mund të mbrojë ata më mirë nga diskriminimi, duke përmirësuar përfshirjen sociale. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.